jemi me Jasminën, një vajzë cila tani më... Jasmine. Jasmine. Tani më, sa e bukur që është, o zoti madh. Faleminderit. Shumë mirë, mirë mëngjes, Jasemina, mirë mëngjes. Është që pamë me të kuqe mi vajzë. Mami, pra mami. Mami, yay! Bravo, bravo, bravo. Duket shumë bukur Jasemina edhe Jasmina edhe i shkon shumë gjyra e kuqe, po. I shkon shumë gjyra e kuqe, po më shumë i shkon të kënduarit Jasminës edhe... Edhe gjyra blu i shkon. Edhe gjyra blu, po kuqe. Shife, shive të leduoli jonë është... Duket, ja kupta, okej, në leduoli kuptojnë. E bërsi ato, i pufisanti, Smurfs. E bërsi Smurfs atë. Ato prinsat e vogla i shifje. Më falë, ti nuk shifje filma vizatimor, kur ishe pak me vogël? Nuk i shifje? Jo, i shifje, po. Qa shije, për shumë? Qa shije ti? Kush janë kuklat e fëmiris të ndë? Tomi dhe Jerry. Nice. Ne, Tomi dhe Jerry janë nice. Po tjetër? Nuk më bajmë në shumë pritë. Duhet t'i është rritur me Disney Channel? Po. Deri diku. Hirusha. Hirusha? Me Hirusha në barë. Tani e kuptojmë se je kështu. Sepse nuk je rritur me kukla, je rritur me filma rezik në për të rritur. Qa thua, mamë? Je rritur me filma horror, me filma horror. Jasmina, sigurisht që është rritur me muzikë në bitë qita. Ashtu dhe. Bravo, kefa. Ashtu dhe. Me muzikë në bitë qita, për shumë kush është këga e parë që këndoje ti që e kishe këshu si asin në mëngë. Që vini njerës në shpje dhe toshin, na këndo pak Jasmina, toshte mami dhe ti ishe... Impossible e James Arthur. Wow. Po. Sërë që më zirëte me mishë, ose i gjëra më thështë të këndojë këtë. Unë s'dijet këndojë a fara atërë, po prapë, kalema. Po, ti ke kënduar versionin e James, të këndë ashtë... James, ose Chantel, po. Do na këndosh në njerë këtu, ose? Sot jo. Ose se kam përgatit. U bëndë si mami dhe babi jo, na këndoj një këngë të... Nuk e di se qëfar cover ki venduar që të sjelim sot për publikun? Atërë, unë do bëjt dy këngë, po tani do tani ishme një të fushishme, me që është më gjesë, Castle të halëzit. Oke, ta dëgjojmë atë të parë, atërë? Shumë. Vëmëndja, është e gjitha për Jasmina. Falem dherë. Atërë. Of all this noise, tired of all these cameras flashing, sick of being boys. Now my neck is open wide, begging for a fist around it, already choking on my pride. There's no use crying about it. I'm heading straight for the castle. Wanna make me their queen. There's an old man sitting on a throne that's saying I probably shouldn't be so mean. I'm heading straight for the castle. They got the kingdom locked up. There's an old man sitting on a throne that's saying probably keep my pretty mouth shut. Oh, all these men is passing, sick of being used. If you wanna break these walls down, you're gonna get bruised. Now my neck is open wide, begging for a fist. There's no use crying, I'm crying, I'm crying.
heading straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on a throne that's saying I probably shouldn't be so mean. I'm heading straight for the castle. They got the kingdom locked up. And there's an old man sitting on a throne that's saying I should probably keep my pretty mouth shut. Po sa stil që kemi mbi të gjitha. Më tregoj, më shuaj një kuriozitet për shkakun se mua më ndodh ndonjëherë që kur më pëlqen në një intervistë shumë mund ta rishon në YouTube. Ti sa herë i sheh këto performancat që bën ke emisioni? Mirë. Jo, më kam një kështu folder që i kam, domethënë se nuk më dalin në YouTube shpesh edhe sërse i kam parë kam ja 2-3-4 muaj. Që si ke parë? Ai e kritike ndaj vetes ti për shkakun kur e sheh vetën këtë gjë. Po, shumë, shumë. Prande nuk i shefa ose është kritike ndaj vetes. Ke vënë. Je kritike? Jam, po në herë duhet ta kuptoj dhe unë që jam duke u treguar shumë ashpër me veten me kritikat, kupton? Sa e bukur kjo që the. Shumë e vërtet. Do të të ndihmoj shumë në jetë nëse fillon mos ta kritikosh shumë veten tënde edhe ta kritikat të gjejnë këto pikat e dopta që ka nevojë për të rregulluar prandaj. Është shumë e mirë të përmirësohesh, po është mirë që të mos tregosh ashpër me veten, ëh, të se ka pasojë të tjera ajo. Kështu që nëse në jetë do më jepej mundësia të zgjidhja një karakter, do më qenë shumë kisha zgjedhur karakterin të. Nuk e di pse më jep një shije totalisht ndryshe nga çdo njerëz që kam njohur në jetën time. Faleminderit. Je një vajzë kaq e vogël, por me një personalitet kaq ndryshe dhe kaq të veçantë se nuk di. Faleminderit. Coverin e dytë e kemi edhe më special, sepse edhe unë dhe Arioni kemi një dobësi për muzikën italiane, nuk e vendosim fare këtu në program për hir të së vërtetës, nuk kemi fare muzikë italiane, kështu që nëse na vjen një cover dhe është në italisht dhe kam përshtypjen duhet jetë i pari për nga historia e këtij programi. Komplimenta që po i bëj unë, pse po ja bëj? Që të vi herë tjetër me këngë italiane. Me këngë italiane, sigurisht që ne e kemi shumë për zemër. Kënga që ti ke përzgjedhur na e tregon pak historikun ç'ne ti me këtë këngë njerë. Arco Baleno. Atëherë Arco Baleno i Celentano. Po, Celentano. Tërë Adriana Celentano, unë jam rritur, gjithashtu me këtë si që jam rrit me Lanën, si që jam rrit me këtë artistët e vjetër, po këtë e vinte mami kërë bënim punën dhe shpis, në disk, edhe ka qënë kënga e... Shu që duke qënë se shamë visë shqiptare për ditë atëre. Po, edhe një disk të Adrianos pa tjetër, i di këngët për më në shkëshu kotë, që e vogël. Ta po fitove dy fish zemrën time, me këtë që the. S'po them për timen atëre. Që unë Adriano Celentano kam një lidhje të jashtëzakonshme. Është kënga e tyre e dashurisë, mund thua, është për prindrit e mi, kështu që... Pra historiku që nga më i bukur se sa, që kënga që do këndoj Jasmina Dani, si që duket pas ka qënë him për dashurisë e prindrit e mi. Kështë prindrit e mi, kur zihë është i vinin Celentano. Sa është fundimon të pajtosh. Jo, kur debatoni, vendos një kënga në Aque Sale, të Minës dhe Celentano, që ishte e Aque Sale, mi faj verë. Dhe ta shiojmë tërsisht të performansë të Jasminës, ne shumë, po shpresoj që edhe ju pashtu. E sono partito poi così d'improvviso che non ho avuto il tempo di salutare istante breve, ancora più breve. L'arcobaleno è il mio messaggio d'amore e da se un giorno ti riesca a toccare con il colore si può cancellare più villande e desolande scolorare. Sono divertendo se al tramonto di sera e ballo come le foglie di aprile, vibro dentro d'ogni voce sincera. Con gli uccelli vivo il canto sottile, il mio discorso più bello e più denso esprime come silenzio il suo senso. E
tante cose non avrei capito. Sono chiare come stelle cadenti e devo dirti che è un piacere infinito portare questa mia felice pesante. Anche tanto amico caro davvero, tante cose sono immesse da dire. Ascolta sempre solo musica vera e cerca sempre se puoi di capire. Sei il tramonto di sera e ballo come le foglie di aprile e vibro dentro ad ogni voce sincera e con gli uccelli vivo il canto sottile. Il mio discorso più bello e più tenso esprime come silenzio e suo senso. Mi manchi tanto amico caro davvero, tante cose sono immesse da dire, ascolta sempre solo musica vera, cerca sempre se puoi di capire, ascolta sempre solo musica vera, cerca sempre se puoi di capire. Bravo, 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 bravo. Edhe unë e kam shuar pa fund të betohem. Do të thënë ka qenë një performancë që unë u humba fare në zërin tënde dhe ke krijuar një energji shumë të bukur këtu në studio. Faleminderit. Unë ndërkohë doja ta merja këtë moment si një mesazh edhe për gjithë ata që po na ndjekin, që janë artistë të rinj, të cilët ndoshta nuk gjejnë frymëzim, mund të frymëzoheni dhe nga gjëra të tjera të jetës, siç është kënga pikërisht që sapo dëgjuam, që fliste për një dashuri midis dy miqve, të cilët duheshin shumë për dhe njëri prej tyre nëse jam okay me tekstin, njëri prej tyre largohet para kohe dhe shoku i këndon shokut që më le vetëm shumë shpejt. Kështu që mund të frymëzohemi nga shumë gjëra për të krijuar art dhe jo vetëm nga këto. Undava, më le, të lash, të pash me atë tjetrin, më hipet e makina, kreve flokët. Dashuria është e gjërë, është shumë e gjërë se sa aqë pa dyshim. Jasmin, si po të shkojnë planet për muzikë, si ka shkuar klipi ytë, si e ke përjetuar gjithë suksesin tënë të parë? A ishte aty ku ti mendoje? Okej, atër, shumë mirë për pjesën e viewsave gjërave më duket mjaftë. Okej, okay, dhe më dhënë, në krasi me artistët e tjerë që janë moshën time, për faktin se nuk është se kemi publicitet jërë zakonëshëm, si që kanë njerëzit që mund t'jenë jashtë vëndit. Po shë, për pjesën tjetër është shumë okej, okay, edhe kënga. Videoklipi nuk është e adhuroj, sepse thjesht, jam vëtë mund aty, jo. Jetë ti protagonistja, ku ka më mirë, njërësit dhe se t'jemi që në nërmëndjes. T'jemi protagonistja tërgonë, nuk vëllqenë. Unë nuk e di, po unë përshof shumë ftyra për shumë aty në mbrapa ke klipi jotë, që detyrimisht unë ke vetë. Pastaj del në qendër të Tiranës dhe aty ka njerëz të tjerë. Pa justifikojmë. Ndërkohë, unë them, meqense e folëm pak, se mos na ndjekim pak fare klipin tënd për ta rikujtuar pse ty nuk të pëlqen dhe për t'ia rikujtuar miqve tan klipin tënd dhe këngën që me të vërtetë është shumë interesante, kështu që kthehemi pas pak. Ne jemi rikëtyr, pritosha Jasminës një Al Pacino, një diçka, dilte aty në klip personal. Që nuk kishe dhe ajë shumë vetëm, kishe njërës të rëndësishëm në klip bashkë me ty. Jasminë, shumë faleminderit që ishe këtu me ne, shumë faleminderit për këto dy momentet veçanta që na dhurove. Urojmë të kesh një ditë sa më të mbarë, edhe ti gjithmonë mirë mirë pritur këtu e bërë si në shtëpinë tënde, kështu që mezi po presim ta sjellësh kovera të tjerë. Jasmin, çfarë shenje je? Ujori. Oh, ujori. Okej, okay. Jo sepse pas pak do të kemi horoskopin e muajit, kështu që mund të jesh sy e vesh deti për ta dëgjuar. Shkojmë publicitet.